Ju vazhdoni të besoni që ish presidenti ka qenë pjesë, ai ka çuar në prokurori autoritetin e dosjeve duke i akuzuar për falsifikim. Bindja ime personale është, jam 100% i bindur që ish presidenti ka qenë një bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Dhe edhe pse nuk e kam parë dosjen, thjesht reagimi i tij nga momenti që ka dalë lajmi dhe nga ajo metamorfoza e tij dit pas dite me këtë lajm përsipër, më bën të besoj që ai është një i fajshëm i tej skajshëm. Po si mundet një i fajshëm ta çojë autoritetin në prokurori për falsifikim? Patjetër, këto janë veprimet e dëshpëruara të atij që është i fajshëm dhe që minimalia duhet të thoshte, shko, kemi fare pse të shkojmë prokurori apo të bëjmë hapa të tjerë që si thonë asaj të kruajmë veshin e majtë me dorën e djara, po do ishte shumë e thjeshtë thoshte bëni publike dosjen time. E ke fundit dhe në parlament me këtë do miratojmë. Bëjmë publike të dosjeve. Po, po. Se dikush është i pastër, nuk ka pse të ketë frikë.